Polici i patrullës, Sergjo Cani dhe i bashkjak sajmir muzikanti që akuzohen se i grabistin para për duruesve të kanabisit në zonën e liqenit artificial në Tiran, do të qëndrojnë në qeli. Qykata saktoj për ta masën e sigurisë arrest me burg, dërsa gjatë seancës që umbajt me dyër të mbyllura, ata nuk ka dhënë asë një deklarat. Si pas prokuroris, da i dy efektiveve janë dëbozituar disa kalzime nga qytetarët në dryshëm, sa ata i kanë marrë shumë aparash pas i në zonën e liqenit duke konsumuar kanabis. Nga etimet ka rezultuar se cani e muzikanti pas ndalonin kryesisht të rinë që konsumonin hashash, i u kërkonin atyre shumë amonetare që varionin nga një zetë deri në 30.000 lek, për të mos i shëshuruar në komisariat. Në një rast ata i kanë vendosur prangat një qytetari me kërcenimin se do të thërisnin edhe furgonin e policis, me qëllim që ta bënin sa të më besuesh me alibin e tyre. Edhe ditën e arestimit, muzikanti e cani kanë ndaluar disa të rinë duke konsumuar lënd narkotike pranë sheshit në Tereza, por pas kanë biseduar për shumë aparash, janë prangosur nga agencia e mbikqyrjes policore.